Me mbrëmë të ndruar të lëshkuës të radio televizionet Adrianet. Jemi këtu në emisionin Adria Sport, në këtë të ngrotë, në këtë të nëzet gushti, me vajzat e ping-pongut. Aty ku gjithë sportet tjera kanë marë pushim, këto vajza përgatitën për një kampionat. Kampionatin Balkanik i cili zhvillohet pas 4 ditësh në Maltezi. Dhe për të folur rreth këtij aktiviteti dhe arritjeve që të cilët kanë këto vajza së bashku me ekipin e Teutës, kanë të ftuar 4 vajza dhe zysh themi Elda Zurich. Ta nisim prezentim nga profesoresha, nga zyshja, cila është 9 herë kampione e Republikës së Shqipërisë. Ka fituar disa, ka këto titull ka fituar rriesht e cili dhe është një rekord i cili vazhdon ende të jetë në fuqi dhe nuk është thyer. Dhe mbi të gjitha ka ikur si kampione. Do të thotë nuk është kurorzuar dhe ka lënë këtë sport si e tillë, si kampione. Më pas, ne nisim me një vajzë e cila është e talentuar, një vajzë e cila ka fituar disa titull, është Ljedona Regjaj. Kampione për të rritur një herë. Njëkohësisht ka fituar 2 tituj, themi të moshave. Si edhe 3 kupa ndërkombëtare apo kupa themi që ka zhvilluar në jashtë Shqipërisë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Gjithashtu kemi dhe Alba Gjupi, kampione për moshat, 21 vjeçare dhe kampione i një kupe ndërkombëtare në Kosovë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Njëkohësisht një vajzë të vogël, simpatike, por që e cila ka pak kohë që merret, ka pak vite që merret me sportin e ping-pongut, por që premton dhe është një vajzë e cila ka të ardhmën në këtë dhe në këtë sport. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Bisedën do anis me profesoresh Elda Zurichin. Ju keni experience mjaftushëm, keni tituj aq sa nuk i ka arritur njëri dhe mësën të imanë bradhës i këtë tituj, por dhe nuk ju ka shkurëzuar njëri. Ju keni vitin që keni lënë këtë sport, por si e shikoni duke parë, rikëtheni basë të themi në konë, basë sa vitësh, qëfar keni lënë atëherë, si e keni parë sportin në konë tuaj, dhe si e shikoni në krasim me sportin që ështërot në këtë kohë, dhe me këto vajzat teme, marëm shumë vajzat që kemi në studio. Në sportin i ping-pongut, që unë kam filluar që unë e vogël, në kohën që unë kam luajtur, ka një ndryshim me ditët e sotshme. Atyre ishte një ekip për të reja dhe një ekip për të rritura. Ndërsa sot, vajzat kanë larshmëri aktivitetesh që nga moshat e reja 15, 16, 17 deri në 21 dhe këto vajza derisa të mushin moshën 21 mund të lozin në të gjitha këto aktivitete. Ndërsa neve në kohën kam luajtur unë sporti ishte me një pasion shumë të madh dhe nuk ishim stimuj. Kishim shumë pak materiale, sepse materialet vinin nga Kina, ku ne nuk ishim më lidhje, sidomos topat e ping-pongut, ndërsa tani shoh që janë me shumicë, dhe vajzat gjithmonë hecin më përpara. Është niveli i vajzëve të sotme, po qoftë dhe sportistëve meshkuj, i njëjtë me të kohës që ishit ju? Niveli i vajzave është më i lartë. Edhe në kohën time, vajzat kanë qenë gjithmonë dhe si ekip kampion, përveç se unë isha kampione, dhe si ekip kemi fituar disa herë titullin kampion, Lokomotiva, në kohën time që e Lokomotiva, dhe me një herë mas demokracis, e ndroj emrin Teuta e Durrësit. Po, i kisha këtu niveli, krasua nivelin i vajzave të themi, vajzave që janë, kemi vajzën që është 3 kampione, ta një me nivellin e kohës luan e tju. Êshtë njët, apo ndoshtë edhe kushtet e servitis, apo edhe ato të në tërsi dhe më thëmë të qovë se palat i sportit janë në i favorizon më shumë? Si kushte, o si teknik, po fletë? Të dyja bashkë. Si kushte e thash dhe më parë që ne kishim kushte më të dopta, sepse kishim mungesa të topave të ping-pongu, të raketave, po, në tre kampionet dhe thot që ndoshtë niveli? Liveli ishte me lartë, me thanë të drejtën, por edhe tani liveli është rritur në krasim me vitet. Për shumull, si që i themi neve falso, gjuajtja falso është me fort se sa e kove tona. Dhe shpejtësia e topit është me lartë. Ndoshtë dhe raketet dhe topat janë në... Më efikas. Teknologikisht më efikas. Pa tjetër.
me zhvillimin e kohërave edhe edhe sporti zhvillohet në një mënyrë më të shpejtë. Do të kaloj te kampione Elbse në moshë, është kampione për të vitura, njëkohësisht siç e thashë më parë ka fituar dhe dy herë titullin për 21 vjeçar, ndërkohë që ka edhe tre kupa ndërkombëtare. Dhe kjo është Liridona, Riçeli. Liridona. Titujt që sa përmenda janë për një moshë, për moshën tuaj janë të mirë një arritje dhe janë goxha sukses, as më tepër që keni në një moshë të vogël për pak vite. Çfarë do të thotë për ju fitimi këtyre titujve dhe çfarë do të thotë për ju ti jesh pjesë e këtij sporti? Ti jesh pjesë e këtij sporti për mua do është një sukses i madh, sepse siç e tham isha një vajzë shumë e në moshë dhe duke fituar këto titull, ndjehem shumë e suksesshme dhe shumë me vetbesim në vetvete. Çfarë ka shtytur një pjesë e këtij sporti? Po, si fillim kisha dëgjuar që ishte një sport shumë i bukur, edhe më pas më hyri në zemër dhe thash ta provoj një. Një të pyetje edhe për Albën. Albën, pse jeni pjesë e ping-pongut dhe jo themi një sport tjetër dhe a ndjeni këtë sport si themi në perspektivën e të ardhmë të jeni një kampione dhe jo thjesht të jeni një sport kalimtar? Atëherë, isha e vogël dhe në fillim në tre familja se nuk e dija çfarë sporti të futesha, por më pëlqeu se ishte një sport argëtues dhe ishte gjithë loja ime, doja të bëja lojën time aty te sporti. Tani keni fituar edhe ju titull. Edhe pse edhe si thash dhe për si edhe Liridona, mosha e re, por që në qëse profesorën se kemi këtu, profesorën ju ka, temi ka thorë fjallë mira për ju dhe thot që janë dërvajzat më premtuese për të këti sporti. Sa është angazhimi juaj në qoftë në servitje, dhe diçka dhe servitjes dhe mënyrën se si servitjeni? Tjerë, ne bëjmë 4 orë në ditë stërvitje, 2 orë para dite dhe 2 orë mas dite. Kjo vlen vetëm për pushimet, se ku kemi shkollë vetëm 2 orë mas dite. Tjerë, temi që bëjmë më të mirën tonë, ja bëjmë më të mirën tonë në këto stërvitje që bëjmë. Kalem tek Gabriola. Ju keni më pak temi koqë që menë me këtë sport nga vajzat. Dhe si shikoni, si duket, sa knaqur jeni me atë që fa keni nivelin që keni arritur? Si fillim do të them që është një sport shumë argëtues dhe shumë i veçantë për mua, se un kam hyrë i e bën të motra ime pjesë në këtë sport dhe nga vullneti brenda meje dhe un arrita që u futa në këtë sport, sepse më pëlqente shumë duke dëgjuar dhe të tjerat që e lavdëronin shumë këtë sport dhe un thash do un ta provoj një herë. Do futa, pastaj pata ende për jetë vogël, po duke u marrë dhe me sporte të tjera, nuk e lija këtë sport, e vazhdoja e ndjekja dhe në televizor. Pastaj përsëri u futa dhe tani kam arritur po me punë në të ardhmen. Besoj se dhe unë do arrit diçka. Shpresoj. Edhe duke kaluar te profesoresha, ju jeni njëkohësisht dhe mjeshtë e sportit. Përveç titujve kampion, përveç titujve themi të nderë që jeni nderuar, si ka qenë, e folë pak më parë, për kraja, ju se atë së kishtë estimin, për ishën disa titull dhe letra, ndërkohë që si shikoni në këtë kohë mbështetjen ndaj këtij sporti? Tani është më stimuluese, sepse vajzat përveç se kanë aktivitetet të shumëta, si që thash më parë, kanë dhe stimul të vogël, parash. Dhe kjo nuk do të thotë që këto vajza vinë sepse ajo është një gjë simbolike se vajzat janë në shkollë, pero është një shtytje. Gjithë janë moshë e re, sepse të janë një moshë më të madhe dhe të kënë angazhime dhe mund tjera, mund të kthehet në, dhe mund, si që tha, janë 2 orë stërvitje në ditë. Pa. Po që me 2 orë stërvitje në ditë nuk mund të fillosh të punë diku tjetër, që të thotë mund të kthehet dhe një, temin në punë. Po gjë që nuk ekzistonte në kohën time, flas. Dhe desha të shtoj dy fjalë për profesorin i cili dhe ai në kohën time ka qenë kampion, 3 herë kampion republike, është i palodhur me vajzat, ai loz vetë, ndërsa unë e ndjek nga largë dhe çdo vit që vi në Shqipëri jam pranë vajzave për zhvillimin teknik, konsultohem me profesorin Musa Terniqi, i cili është i palodhur
duke lozur vet me to, duke djersitur me to. Dhe kjo tregon rezultatet e vajzave të regojnë. Dhe pysje dhe liridonën për punën e profesorit. Ju keni marrë disa titull, bashkë vajzat së bashku, bashkë me ekipin, duhet të theksuar që edhe ekipi se të dëmën si skuadrë të UTA është 4 herë, dhe më thënë, 4 vjetë tjeshtë është kampion për të reja, dhe të reja për të rritura. Dhe kjo ka një arkitekt, i cili, besoj është, përvesë është trajnier është shumë bëntor, i cili është trajnier juaj, Mustafa Le Tërniqi, i cili, pavarësisht, temi profesionit, gjatë gjithë kohës të vitë me ju, për edhe pse është një sport argëtues, është edhe lodhës. Patjetër. Si e shikoni punën e trajnerit dhe sa e ndjeni, domethënë, qoftë edhe këshillat e profesorit? Atëherë, profesori Mustafa Le Tërniqi është një nga profesorat që mund të themë në një person që ka shumë vullnet, shumë durim, edhe pasion i këtij sporti. Ka një pasion nuk s'mund ta përshkruaj. Dhe me punën që ka bërë deri tani dhe ne po japim rezultatet tona në për kampionate të ndryshme. Te fakt duhet pyesja pak zysh Elden, profesoreshën. Ne tham që kushtet janë duhet ta lidhim me punën e trajnerit. Deri ku kushtet janë më të mira. Por, mos ndoshta nuk duhet të krahasojmë kushtet e dy, nëse do të thotë dy epoka apo dy kohra të ndryshme, por të krahasojmë me financimet dhe mundësitë që ka një ping-pongu me një sport tjetër. Themi në pallatin e sportit apo një fushë futbolli, që do thotë, a ndoshta duke qenë se vajzat kemi disa herë kampione për të rritur edhe të reja, mos ndoshta duhesh pak më shumë vëmendje ndaj këtyre vajzave, ndaj trajnerit dhe për kushtet e cilat të serviten. Unë shpresoj që vëmendja të jetë më e madhe dhe mundësia të jetë më e madhe për vajzat sepse edhe këto janë të palotshme. Bëjnë stërvitje intensive, unë i shikoj se si djersisin bashkë me trajnerin. Shpresoj që vëmendja nga ana e institucioneve të jetë pak më e madhe në krasi me sportet e tjera. Gjithë sportet kanë të veçantën e vetë dhe kanë atë temi bukurinë e vetë. Por, një sport i cili, pavarësisht lojt dhe sportit, në qovë se ka tituj, do të thotë që duhet këtë diçka më shumë vëmendje se sa një sport i cili edhe pse është më popullor, s'ka suksese. Kjo ishte ajo thelbi asaj që të thotë, ndoshta duhesh pak më shumë investim, pak më shumë vëmendje, pak më shumë themi edhe mbështetje qoftë financiare, sepse rrjet, domethënë, çfarë ka mbështetje financiare rritmisht janë edhe të tjera. Po, patjetër. Shpresojmë në të ardhmen. Gabriola. Edhe pse tham si jam keni pak kohë që e ushtron si sport. Kush keni pesat keni provuar disa sporte tjera? Kush ndryshimi i ping-pongut me sport tjera dhe cila është kënaqësia që jep ushtrimi i sportit? Atëre sportet un pasi pata një ndërprerje të vogël me gjatë sportit të ping-pongut, un vazhdova tre sporte që ishin sporti patinave, i skive dhe i voleybollit. Po, të gjithë sportet janë bukra, po për mua sporti ping-pongut është sporti i veçantë. Dhe prandaj dhe vullneti brenda me që ndodhej më dha një shtytje që unë ta vazhdoj përsëri këtë sport. Çfarë do të thotë më shumë të te ping-pongu sa të themi voleybolli? Çfarë më të roqë? Se mund të ketë shumë, mund të jetë themi sport argëtues. Është një sport i cili po. Përve, edhe gjitha sport janë në paraktim përveç pjesës fizike. Është sport i cili mund të ketë atë inatin. Po. Edhe personal, sepse është sport që është në lutë dyshe, më të lutë dhe me kace, po që temi po. Është më shumë inat, ndosht edhe personal se sa temi voleybolli cili është po. Një ekip, po ma që shembo. Qëra i thajë që i të hoqë më shumë të ping-pongu se të temi voleybolli, se të sport i skive? Te ping-pongu kishtë të bëjt dhe diçka që kam pasur shoqërinë. Do me thënë që kur isha e vogël, më shtyvi dhe kjo mali që kisha për ta, plus dhe për profesorin. Po, dhe krinati si që thua ti për të sporti, që pse unë e kam filluar që e vogël dhe më sa vazhdoj më, mund të arri dhe shumë rezultate. Doje t'i rifje, doje t'i rifje edhe Liridonën edhe Albën, thuaj të vërtetën.
Arba, ju pas disa ditësh niseni për në Maltezi. Çfarë pritesh më ishkeni? Ndoshta pyetja duhet të ti drejtosh trajnerit, por duke qenë se jeni ju në studios dhe besoj edhe trajneri është kërkues dhe njëkohësisht ka ju ka premtuar se ju ka treguar diçka rreth aktivitetit dhe çfarë pret ai edhe si ti kampionati. Çfarë prisni nga ky turne? Pasi themi niveli është shumë i lartë, nuk është si të luash me ekipet e Shqipërisë, por që është një nivel gjithashtu më lart. Atëherë nuk është se presim shumë, por do t'japim më të mirën tonë. Maksimumin. Maksimumin. Kemi bërë shumë stërvitje dhe bësh 4 orë për ditë stërvitje nuk është pak dhe duhet arrim më të mirën tonë. Përsej, një pun të, përsejemi, gëzat një për bënë dhe zëmës trajneri, cili nuk është se ka shumë punë, nuk është se ka shumë kohë, por që punon shumë me ekipin, është Sami Llazi. Atëherë, do të pyesja pak lidon duke qenë se është më madhe nga vajzat. Punë e dy trajnerve. Ju thatë më parë që ndoshta suksesi juaj është lidhë direkt me trajnerin. Por, është më shumë, temi, puna e trajner student, apo është një raport tjetër cili arrinë, temi, qonë dhe ndoshta dhe në sukseset të juaj? Tani, me profesorin nuk kemi vetëm marrëdhënie si që kemi profesorin në zonës, por jemi edhe më të afërt edhe me familjet, jemi bërë akoma më të afërt. Dhe kjo na ka bërë një çështës akoma më të madhe që të kemi një afinitet akoma më të madhe me profesorin. Shpresoj, këtë më pak reklam për profesorin, për gjithë se e meriton. Sigurisht. Te du të rikthejmë përsëri tek profesoresha. E mendoni që këto titujt që situar, kjo rekord i arritën nga ju, mund të arritën nga këto vajza, po shofët dhe vajzët tjera, pasi janë nën titur radhës, nuk është janë, nuk është një fjalë gojë të jemi. Duke qenë mosha kaqere, unë mendoj se këto do të arrinë edhe më shumë, se sa nënëtherë. Sepse këto i kanë marë, sporti pingpongut ka shumë reflekse. Dhe këto dhe po të shkëputen që mund të kenë disa evenimentit të jetës, reflekset nuk humbin dhe do të arrinë edhe më shumë se nëntëherë, shpresoj. Në kur që si ekip Teuta, thami ishte, është 4 herë, 4 vjetë radhë, kampion për të reja dhe të re të rritë. Si është nivelli i ekipeve tjera, duke qenë se të themi të kapim dhe kundërshtarët, sa popullohet kjo sport dhe sa ndiqet dhe sa ushtrohet nga në qytetet tjera. Duke u nisur në mosha shumë të reja dhe shumë kampionate zhvillohen, mendoj që niveli edhe në qytetet e tjera ka filluar të përhapet në mënyrë të shpejtë gjatë këtyre viteve. Por Durrësi ka pasur traditë shumë të largët si kampion pingpongut. Të gjitha elementët e ri dalin nga Teuta e Durrësit si kampion. Dhe duke bërë shumë aktivitete dhe ekipet e tjera marrin nga përvoja e Teutës së Durrësit. Do të pyesë gozat më radhë, cila ka qenë ndeshja më e vështirë që keni pasur? Dhe ajo që themi e keni përjetuar ndoshta dhe nga emocionet, nga titullet, por edhe ndonjë humbje. Ndeshja më emocionuese për mua ka qenë në kampionatin ndërkombëtar në Kosovë me një lojtar të Kosovës, edhe ishte një lojë tepër e vështirë, po me lodhjen që bëm ishte edhe pak punë nervësh, normale se ti jesh në lojë gjithmonë do më të mirën për veten, të fitosh ti lojën. Po më pas arrita rezultatin 3-1, që munda lojtarin tjetër të Kosovës dhe u ndjeva shumë emocionuese në atë moment. Po më vonë. Alba? Atëherë, gjëja që ishte më vështirë për mua ishte me shoqen time të skuadrës, pra me Lloridonën, ku asë trajnë... Në përbalë me një tjetër? Po. Ku... Me qëfar kompetisionin? Kampionatin individual. Individual. Ku se cili përfajson vetën e vetë, edhe pse janë të një ekipi. Ku asë trajnërë nuk mund të ndimon të dotë, kështu që ishin komplet forca tona, edhe ku shfiton të ajo ishte me mirë. Ku shfiton? E përfarët që kampionati ishte.
ishin në ndeshjen që po flas. Atëra te kampionati 21 vjeçar fitova unë rezultatin 3-0. Po te kampionatet e tjera unë kam mundur ajo. Jeni brenda një ekipi, jeni vajzat cilët keni se vitin e bashkë, kaloni pjesë më të madhe të kohës në se vitin e bashkë, kështu që besoj se do të jetë sukses që është e ekipit mbi të gjithë. Patjetër. Tek kam parë dhe temi pallatin e sportit dhe ndoshta kushtet padisa kam shumë shkuar padisa vitesh dhe janë goxha më të mira. Ndoshta dhe infrastruktura po vjen sa vjen dhe rritet, por e kisha me vajzat. Përveç mbështetjes morale, mbështetje financiare keni? Sepse jeni disa herë kampionet për të rritur pavarësisht mosës së vetë. Po, normal, kemi dhe mbështetje financiare nga shefi klubit që tani për momentin. S'ka problem, gjithsesi, mbështetje nuk është më gol. Pa, nuk është më gol. Ashtë mjaftuar me themi për titujt? Nëse ndoshta gocët e mendojnë ndryshe? Ja. Duke parë dhe jo më kote edhe këto vetë pyetje. Pasi zgjusha më pas sa që ne nuk është se kishim mbështetje si në edhe kushtet e mira, po edhe mbështetje financiare. Dhe ishte më shumë për të parë se si është ndryshimi të themi, pavarësisht se profesorja ka nënë është 9 herë kampione, por që nuk është se ka pasur ndonjë përfitim për çfarë material. Ja. Dhe besoj dhe ka kështu ka ndodhur me pjesën tjetër të kolegëve të kampionëve të asaj kohe apo jo? Po. Ne nuk kishim siç kanë vajzat një rrog sado të vogël për moshën që kanë, por është si gjithsesi stimul. Ne stimuli ishte që duke dalë kampionë Republikës dhe duke marrë titullin mjeshtëve sportit, një herë në vit zhvillohej kampionat 10 sportistët më të mirë të Republikës. Ku unë radhitesha dhe institucionet e Durrësit më dhuronin një gjë simbolike. Kjo ishte gjë materiale. Durrësit atër e ka qenë gjë më vlerë në materiale, të më tjepesh materiale. Po, ekipi cili është, përveç të utës, ekipi cili ju keni hasu më shumë problemës e keni rivalitet më të lartë? Në Shqipëri. Ekipi që më hasu më shumë rivalitet, Elbasanin keni më shumë. Që e kemi... Jo, problem nuk e kemi, sepse për diri sa imi shpallur si ekipi kampion. Nuk është se e kemi pasur dhe është problem, po dhe ato janë me nivel të lartë, me stërvitin që bënë, intensive, me një stërvitin intensive që bënë, edhe ato arrinë rezultatet të tyre. Profesor, është po në kontë tuaj? Duke që se të besarët e klubet kanë qenë ndoshta, më të organizuar në... Se, në aspektin organizativ, duke qenë më pak ekipe, gjithë forca ishte e koncentruar aty. Ekipet ishin Durrësi, Lokomotiva, Partizani. Lokomotiva, Vllaznia e Shkodrës. Dhe rivalet e mia ishin po këto. Partizanit, Vllaznia e Shkodrës, dhe 17 nëndori Tiranës. Këto ishin ekipet më të forta, edhe Elbasani, se kanë pasur edhe ato kampionet, se unë kam pas një shkëputje 2 vjeqare, 2 vitet e para kampione, 2 vitet e kanë marë 2 shkodrane, pas taj 7 vjetë radhazi dhe në vitet 90. Por ndërko, ndroheshin, ishte më e vështirë për të mbajtur titullin, dhe vajzave këshilla që unë japë është luftoni, gjithmonë për të marrë titullin, por do të luftoni për ta mbajtur atë. Është më e vështirë, kjo dihet. Ndoshta është presioni në moment që je kampion dhe kemi ndeshje është më shumë presioni te ajo që është me titull sa te rivali. Si, sepse kampioni është një. Ato që duan ta marrin titullin janë shumë. Janë, është një kundër të gjithëve. Po te pjesa themi fizike, lodhës fizike, pavarësisht se më duket një sport që nuk është se themi në pamjet parë, jo shumë i loshëm fizikisht, po që sa te kam te vajtët, sa është ajo lodhe ju dhe ushtrimi dhe ajo pjesa e aktivitetit fizik që bëni me këto lloj sportit? Lodhja fizike është, sepse sa më shpejt të komunikoj topi nga të dy kundështarët, aq më e madhe është lodhja fizike.
edhe lëvizje. Lëvizje, duke qenë niveli më i lartë, lodhja fizike është më e madhe. Kuptohet, sepse topi lëviz me një shpejtësi më të madhe. Dhe ato që e kuptojnë me vërtet sportin e ping-pongut, e kuptojnë që ka dhe lodhjen fizike. Ndoshta një pjesë e ushtron më saktë ato dashamirësit edhe për relax, për të qetësuar zhvillimin një, një... Po, për relax, ping-pongu quhet shplodhje e trurit, gjimnastika e trurit. Ndoshta edhe nga jo, themi edhe lëvizjet, përveç refleksve dhe du të adhamë ndosht parashikosh se qëfar bën kundërshtarit, nëse si... Po, du të parashikosh se ku do të vi topi. Nga një pyetje për të tre vajzat. Ta fillojmë nga ardhmja, duke qenë se kemi në kratë. Alba, du të alizme e kampionatën. Ju keni ditë që servitin, e si që thamë keni servitin nga 2 herë në ditë, pra ditë dhe në bas dite. Ky kampionat, themi, ka atë nivelin më, është nivel më i lartë, është shkala vështësi shumë e madhe sa në kampionatin tonë, si thamë më parë, por, ju thamë do bëjmë maksimumin. Dhe maksimumi juaj është të hynin garë, apo maksimumi është të hynin garë dhe të shikoni diçka më shumë. Duke parë gjithmonë dhe aktivitetet më pashme, sepse ju ngjuh mës mirë njëf një ekipet kundërshtare dhe letarë të cilët i keni në aktivitet. Po pa tjetër që këtë hynin garë dhe dalim sa më mirë, nuk është... Por kjo bindje vjen nga ajo që fa jepni në servitje dhe që fa keni folë me trajnjera, apo themi të hynin dhe dalim maksimumi. Jo, në stërvitja që bëjmë. Atëherë, bëjmë një stërvitje të fortë dhe duhet t'japim rezultate sa më të mira. Lidhuan sa njëftin kundërshtarët? Qa një urish keni? Ka kundërshtarë me stërvitje, mund të themi, mund stërvitje më shumë se ne dhe kanë eksperiencë më shumë se ne. Por me atë stërvitje që ne përbëjmë 2 herë në ditë dhe para ditë dhe mbas ditë nga 3 orë tani, po këtë kampionat balkanik që kemi me 17 ngusht, do japim maksimalin tonë. Gabriola? Gabriola. Po dhe unë, si që thanë të shëqet e mija, dhe unë afërsisht këtë mendim kam, që dhe me stërvitin që përmë të njëve të japim maksimum që përmë sa më shumë rezultatet mira, dhe përstori mos është kënjë i masjerë me punën e palosshme dhe me besimin e ti, me durimin e ti dhe me të që a i bëmë për ne dhe neve në një farë mënyre duhet jashtë problemat. Për që se është temi një sport, së të tamë është sport të rektë, sport, ka një edhe? Ka, si jo. Dhe se vidi, besëm më shumë se vidi sa ne në gara, sepse në gara ke është në personale apo në brenda ndeshjes apo. Ju ka ndodhur më parë që të keni probleme me trajnerin të themit bërtas apo të jap të themi shilla me tonë zëre të lartë? Po, patjetër, trajneri gjithmonë dëshiron që sepse vajzat ndoshta nuk e thon sepse kanë akoma në stëvitje. Në qoftë unë kam pasur një stil sulmues që sa po të fillonte ndeshja, sa po kundështarit të gjuan të servisin e parë, unë do të pregatitisha për sulmuar dhe kishte raste kur demoralizohesh dhe kthehesh pasive duke pritur. Atëre trajneri nervozohet se unë nuk po bëja lojën time dhe fillon të flasi me zëtë lartë. Ktheu, sulmo. E njëta gjë dhe për vajzën, në qofë se njëra përdor ka armën më të fort falson, ose i themin e vedrajfin o riverin, djaftas o majtas, vajza duhet përdori atë që armën më të fort në momente dhe të saktuara kuptohet. Dhe në qovë se vajza nuk po e bën këtë gja, lojtarin nuk po e bën, nuk po jep maksimumin, trajneri nervozohet dhe nuk e humë durimin, por të shtyn që ti të kthehesh në lojën tënde të vërtet. Po më durimin është në ndeshë humbet dhe përqëndrimin, sportistja pra. Pa tjetër ka momentet e vejta. Është dhe sport duke qënë semi në kohën, ndemi në periodën e lojave në pikë, është dhe sport olimpikë, dhe të shikosh vazën, një ishtë një... Po. Garë, dhe nivelli është normal, është komplet... është shumë i lartë. Por, sa
sa shikoni sa ndroni të një pasmi, një titull ndërkombëtar për nivellet më të lartë? Tani, neve atë ëndrën, në imaginarën tonë dhe ëndrën tonë, ne duam të japim më të mirë. Shumë realitet. Ne duam të japim më të mirë, ne duam të japim gjithçka tonë, ne duam të japim maksimumin dhe pse ti ta më mirë ku mund të jem dhe unë. Kjo është ego profesionalit e ego një sportisti, se si raket. Dhe për lojtarët që kanë nivel shumë të lartë, që këtu flitet për Kinën, në kampionatin balkanik është Rumania e fortë, Bulgaria, Greqia dhe Serbia, dhe vajzat do të mendojnë që këto lojtarët e fortë të marrin sa më shumë pik, dhe duke marrë sa më shumë pik, fitojnë dhe më shumë eksperiencë, edhe pse ato kanë nivel shumë të lartë. Ata duke qenë se dhe minutazh po vjen në fundit, doja nga një fjali nga të tre vajzat dhe më pas nga profesoresha për dhe knaqësisë, sportit dhe atyre që çfarë themi ndoshta dhe dashamirësit e këtij sporti apo një ftesë për vajzat tia që të jenë pjesë e këtij sporti. Sa do nisi nga profesoresha që të jenë një thirrje për të bërë më të ketë pjesëmarrje më të lartë këtij sporti. Unë dëshiroj që të lindin në radhë të parë trajnerë si profesori Musa Tërniqi që është i palodhur. Dhe ai kemi mirë gjatë një profesor, pastaj çon për të tjerë. Dhe dëshiroj që ekipi i Teutës së Durrësit të mos humbi asnjëherë traditën e titullit kampion. Vaza, ju bëni sjellje shoqeve apo shokëve që kanë pjesë këtij sporti? Ne i bëjmë apo doni të jeni vetëm një kampione? Jo, jo. Nuk e bëjmë këtë gjë. I bëjmë sjellje gjithë shokëve dhe shoqëve tona që të vazhdojnë një sport si ky, sepse është një sport shumë argëtues, edhe njëkohësisht edhe shpëllës. Ka audiencë, ka publik në periudhën që kanë ka gara? Po, ka publik. Kurse ka shumë, po publiku është dhe ka edhe tifozë që na mbështesin të çdo ndeshje. Gabriola? Po, është e vërtet. Kemi edhe tifozë që na japin dhe atë kurajo, që neve ta fitojmë lojën. Atëherë, duke falendruar dhe nisëm nga profesoresh Elda Zyriqi për pjesëmarrjen dhe praninë e saj, duke qenë se për pothuajse 20 vjet nuk është jeton jashtë Shqipërisë dhe në këtë periudhë që ka ardhur edhe enkas për emisionet tonë. E falenderoj për pjesëmarrjen dhe ju urojë natën e mirë. Njëkohësisht dhe vajzave falënderit dhe suksese në turnen tuaj. Natën e mirë.